Shikues të ndëruar, mirë se takohemi në ditarin e natës. Për gjatë minutave në vazhdim do të keni mundësi të ndiqni zhvillimet kryesore që janë veçuar nga desku i lajmeve. Një delegacion i kongresistëve amerikan ka zhvilluar takime të ndara me krerët e shtetit. Gjatë këtyre takimeve temë kryesore ishte zhvillimi ekonomik, por edhe sundimi i ligjit në vend. Kongresistët amerikan u zotuan se do të mbështesin vendin në këto fusha, ndërsa nga krerët institucional morën garanci për angazhim të shtuar në të gjitha fushat që mundëson zhvillim të përshpejtuar ekonomik të vendit dhe garantojnë investime të huaja në Kosovë. Kongresistët amerikan të kryesuar nga Warren Buchanan, të cilët janë antarë të Komisionit të Kongresit për Partneritet në Zhvillimin e Demokracisë, kanë filluar vizitën e tyre në Kosovë duke takuar kryetarin e kuvendit dhe antarët e kryesisë së kuvendit. Pas takimit, asnjëri nga kongresistët nuk është prononcuar për media, por si pas një komunikate të lëshuar nga zyra për komunikim me publikun e kuvendit të Kosovës, u tha se Buchanan u shprese për kraja e SBA-ve për Kosovën do të vazhdoj edhe në të ardhmen, kurse i pari i legislativit Kadri Veseli ka fajsuar institucionet e vendit për mos zhvillimin ekonomik. Ndonë se beson se merinin dhe potencialin që ka Kosova do të arrijet një zhvillime që ndrushëm. Njëri nga kongresmenet, cili ishte lëhesi i këti grupit të delegacionit, e potencoj pikrisht një rast të tilë, kishte një përvoj individuales bashku me Kosovar, cilë të ishin biznismen një ashtë akon ishë sukseshëm, kishte punuar 30 vite më parë. Edhe pështë pse nuk mund të arrijet e një ta situatë këtë në Kosovë, kur Kosovarit janë ashtë sukseshëm diasporë. Kongresistët u takuan edhe me shefat e grupeve parlamentare dhe në fokus të takimit ishin çështjet e zhvillimit ekonomik të vendit dhe sundimit e rendit të ligjit në vend. Kuvendaret e Kosovës ndërkaq u zotuan se do të angazhohen për ligje sa më të mira që mundësojnë zhvillimin e përshpejtuar ekonomik të vendit dhe garantojnë investime të huaja në vend. Ne do të angazhohen të gjithë, pa përjashtim edhe dallimin partijake, pozitë dhe opozitë, për të përmbush obligimet tona dhe për të dhënë kontributin ton maksimal për të ecur përpara dhe për të hapë rrugën e perspektivës vendit ton. Nuk jemi ose nuk mund të jemi të kënaqur me implementimin e ligjeve, edhe të fushës ekonomike nuk ulshuan në specifikat asaj se çfarë realisht neve në aspektin e infrastrukturës ligjore na mungon, përpos asaj që duhet të bëjmë më tepër, edhe herë po e them, jo vetëm kjo qeveri, po edhe shumë qeveri tashme, fokus duhet a kenë edhe prioritet zhvillimin ekonomik. Angazhimi jonë si deputet, si grupe parlamentare, si subjekte politike, do të bëhet në avancimin e rolit të punës e deputetve dhe të kuvendit kundru alë në bikqyrjes e qeveris. Kongresistët Amerikan janë pritur në takime dhe nga presidentja Atifete Jajaga. Presidentja theksoj se Kosova ka arritur të konsolidohet në skenën ndërkombëtare dhe po kërkon vendin e saj në organizatat ndërkombëtare, përfshirë OKB-n dhe Bashkimin Evropian. Vizitën e tyre kongresistët amerikane kanë përfunduar në takim me kryeministrin Isa Mustafa. Katër lokacione në komunën e Leposaviqit, një në komunën Veriore të Mitrovicës, një në komunën e Zveçanit dhe një në komunën e Zuvim Potokut me gjithse i 15 zyra e depo, i ka shfrytzuar mbrojtja civile në veri të vendit. Këto lokacione do të dorëzohen të institucionet e vendit në mënyrë që aty të vendosën ministri dhe agjencione me veprimtari lokale. Mbrojtja civile i ka pasur në shfrytëzim 15 hapsira për zyra dhe depo në 7 lokacionet të ndryshme. Katër lokacione janë identifikuar në komunën Leposaviqit, një në komunën Veriore të Mitrovicës, një në komunën e Zveçanit dhe një tjetër në komunën e Zobim Potokut. Marveshja për shuarjen e tash të quajturës mbrojtja civile e arritur më 26 mars të vitit 2015 në pikën e 14 të saj ka para parë dorëzimin e këtyre lokacioneve dhe zyrave që kanë qenë në shfrytëzim të kësaj strukture. Më 5 gusht është realizuar vizita e parë në teren, në të cilën kanë marrë pjesë një delegacion i qeverisë së Kosovës i përbërë nga Besnik Osmani, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Administratës dhe Pushtetit Lokal, Dren Zeka, këshilltar kryesor politik i ministres Edita Tahiri, Naim Regja, zëvendës drejtori policisë së Kosovës, Fitim Sadiku, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Administratës Publike dhe Hajdar Paçarata, drejtori Departamentit të Standardeve dhe Politikave të Inxhinieringut dhe të Menaxhimit të Ndërtesave Qeveritare. Edita Tahiri, ministre për dialog, ka thënë për Tribuna Channel se Ministria e Administratës Publike e ka për detyrë të renovojë këto ndërtesa dhe në to do të vendosen ministritë dhe agjencionat që kanë veprimtari lokale. Edhe Dren Zika, këshilltar kryesor i ministres Tahiri,
ka thënë se Ministria Administratës Publike, si pas marveshjes, është duke bërë vlerësimin se cilat nga lokacionet mund të vazhdojnë të përdoren me qëllim të hapjes e institucioneve relevante të Kosovës, ku dhe të të punoj stafi integruar. Por Mahir Jagjilar, Ministri Administratës Publike, ka thënë se nuk ka marrë deri tani një plan për këtë qështje, duke arsituar se kjo është punë e grupeve teknike të cilat edhe mund të jenë duke punuar për këtë gjë. Tash për tash ende nuk i kemi marrë, por besojmë që kjo qështje do të rregullohet kur ka nevojë. Ministri Administratës Publike është gatshëm të ndihmoj edhe me jo në ato komuna, edhe në të gjithë komuna. Por dje që në për komuna të institucionet të cilat kanë objekte, ata vetë menagjojnë. Por, do shta është ashtë pak ma specifik rasti, na jemi gatshëm të japim për krakjen edhe logistike edhe teknike. I gjithë procesi i rekrutimit është para parë të përfundoj deri më një shtator, kur do të rekrutohen gjithsej 480 pjestar të këti formacioni, ndërsa deri më tani janë rekrutuar 105 persona. Verifikimi i tyre është duke u bërë nga një ekipi përbërë nga përfaqësues vendor, një nga mbrojtja civile dhe një përfaqësues nga Bashkimi Evropian në Kosovë. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara do të diskutoj raportin tremujor të sekretarit të përgjithshëm Ban Ki-moon për Kosovën. Kosova kësaj radhe do të përfaqësohet nga Ministri i Punëve të Jashtme Hashim Thaçi. Ministri i Punëve të Jashtme Hashim Thaçi do të marrë pjesë në takimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku të premtën do të shqyrtohet raportin mbi zhvillimet tremujore në Kosovë i përgatitur nga sekretari i përgjithshëm Ban Ki-moon. Ardian Arifa, i këshilltari i ministrit Thaçi, ka konfirmuar për Tribuna Channel se shefi i diplomacisë vendase tashmë ka udhëtuar për në New York. Arifa ka shtuar se ky është një raportim i rregull, pas specifikuar se në çka do të përqendrohet ministri Thaçi. Raporti i fundit i sekretarit Ban Ki-moon cilësohet të jetë i vonuar, nga se temë kryesore e raportit është shqetësimi për vonesën e krijimit të gjykatës speciale. Raporti përfshin periudhën e zhvillimeve nga 16 prillit deri në 15 korrik dhe ishte dërguar antarëve të Këshillit të Sigurimit para se të votojë miratimi i amandamentit për gjykatën speciale nga Kuvendi i Kosovës. Ky është raportimi i tretë me radhë gjatë këtij viti dhe i 65-i me radhë që nga miratimi i rezolutës 1244 në qershor të vitit 1999, e cila obligon sekretarin e përgjithshëm t'i raportojë Këshillit të Sigurimit çdo 3 muaj mbi zhvillimet në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje ka zhvilluar një aksion simbolik ku përmes një posteri ka ilustruar hartën e Kosovës në dy mënyra: Kosova pa zajednicë si një tërsi e vetme dhe Kosova me zajednicë e coptuar. Ky subjekt politik opozitaru ka bërë thirrje qytetarëve të marrin pjesë në organizime të saja për të parandaluar krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Lëvizja vetëvendosje të enjit e përmes një aksioni simbolik u ka bërthirje sërish qytetarve që t'i bashkon organizimeve të tubimeve të saj për të parandaluar krijimin në asociacionit të komunave serbe, ose si që kanë quajtur ata të zajednicës. Aktivistët e vetëvendosjes para hyrjes së kuvendit kanë vendosur një poster në cilën kanë ilustruar Kosovën në dy mënyra: Kosova pa zajednicë si një tërsi e vetme dhe Kosova me zajednicë e coptuar. Noel Nushi, aktivisti vetëvendosjes, ka thënë se formalizimi i krijimit të zajednicës tashmëja pa mundëson Kosovës që të shtrijë sovranitetin e saj në pothuajse 30% të territorit të shtetit. Aty gjyqësia dhe policia do të jenë në duar të qeveritarëve lokal dhe sigurisht të përcaktuar etnikisht, do të ketë kompetenca shtresë në arsim dhe shëndetësi si dhe në fusha tjera. Të gjitha strukturat ilegale serbe dhe kriminale që kanë qenë aty do të integrohen në institucionet e Kosovës, por sigurisht nuk do t'ju shërbejnë atyre institucioneve. Nushi ka deklaruar se për të funksionuar sa më mirë kjo strukturë janë kujdesur që t'ja lejojnë edhe një vit të veçantë buxhetore nën emrin Fondi Zhvillimor për Verion. Të gjitha këto, si pas ti, janë karakteristika tipike të një mini shteti cili po krijohet brenda territorit të Kosovës. Këto do t'i betonojnë përfundimisht kufin etnik të krijuar qysh në vitin 2007 nga procesi i decentralizimit. Me këta kufi të fort brenda shtetit ton, do të kemi të pa mundur që Kosova të funksionoj si një shtet normal. Nga kjo e keqe madhe që po vjen si që quajti Nushi është të domosdoshme ndalja e zajednicës, pasi që si pas ti, dëme që do t'i shkaktoj krijimi saj do t'jenë të pakthyeshme. Vetëvendosje ka kritikuar Kryeministrin Mustafa duke thënë se i ka harruar premtimet e ti, duke vazhduar takimet me Vučićin dhe marveshjet me Serbin. Pas disa ditësh është raundi i ri negociatave me Serbin
ku është bërë ditur se temë kryesore bisedimeve do të jetë krijimi i zajednicës apo asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa sipas vetëvendosjes kryeministri Sa Mustafa po evoluos dhe po e formalizon krijimin e saj për ato që kishte filluar Hashim Thaçi me 19 prill të vitit 2013. Postera të tillë janë vënë në qytet dhe aktivitetet të tilla të kësaj lëvizje do të vazhdojnë edhe në komuna tjera. Ministri i Punëve të Brendshme Skënder Hyseni në vazhdon e vizitave në përkomuna. Së fundmi është takuar me kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti. Hyseni ka theksuar edhe njëherë se duhet punuar në parandalimin e akteve të dhunës që shpi në ekstremizëm fetar, duke përkujtuar se deri tash janë 46 qytetarë të Kosovës që janë vrarë në Siri. Komuna e Prishtinës ka qenë e parafundit që ministri Skënder Hyseni ka vendosur ta vizitojë në vazhdim e vizitave që ka bërë të gjitha komunave të vendit. Edhe në takimin me kryetarin Shpend Ahmeti dhe Këshillin Komunal për Siguri, ministri Hyseni ka theksuar rëndësinë e parandalimit të akteve dhe veprimeve terroriste. Hyseni ka theksuar se fakti më shqetësues sa i përket pjesëmarrjes së kosovarëve në luftrat jashtë shtetit është raportimi për persona të vdekur. Sipas të dhënave, 46 persona nga Kosova kanë vdekur në konfliktet jashtë vendit. Kemi një shifër shqetësuese për numrin e qytetarëve të Republikës së Kosovës që deklarohen si të vdekur në Siri e Irak. Unë nuk po them deklarohen si të vrarë ose sepse pak dihet për mënyrën si kanë vdekur ata njerëz, po dihet që kanë vdekur. Dhe janë 46 sipas informacioneve të fundit. Ndërka që pari Prishtinës ka preferuar të flasë rreth nivelit të sigurisë vetëm në Prishtinë. Ai ka theksuar si problem kryesor mungesën e stafit të policisë për trafikun dhe ka thënë se kërkesën për shtim të policëve doja parashtroj edhe kryeministrit Isa Mustafa. Kom potencu nevojën për më shumë polis të komunikacionit dhe gatishmërinë tonë që si komun të paguajmë edhe më shumë polis në mënyrë që ta përmirësojmë sigurinë në komunikacion. E besoj që në të ardhmen e afërt, kur të diskutohet, ashtu siç kemi biseduar edhe me kryeministrin Mustafa, kur ta diskutojmë ligjin për kryeqytetin, të diskutojmë edhe formën e organizimit posaçërisht sa i përket sigurisë në komunikacion. Me vizitën në komunën e Prishtinës, ministri Skënder Hyseni ka përmbyllur vizitat në përkomuna që kanë pasur qëllim kryesor koordinimin e niveleve lokale për luftën kundër terrorizmit. Hyseni ka cekur edhe në këtë takim se lufta për parandalim të akteve terroriste është më e mirë sesa ballafaqimi me pasojat e këtyre veprime. Ministri i Brendshëm ka vizituar edhe komunën e Graçanicës, ku është pritur nga kryetari kësaj komune, Vladeta Kostić. Ministri i Kulturës, Kujtim Shala, bashkë me zëvendësministrin Recep Hoti, kanë vizituar veriun e Mitrovicës. Ata gjatë qëndrimit në këtë pjesë të qytetit, të shoqëruar nga kryetari komunës Agim Bahtiri, përveç që kanë inspektuar punimet në objektet sportive, kanë takuar edhe qytetarë që jetojnë në këtë qytet. Ministri i Kulturës, Kujtim Shala, bashkë me zëvendësministrin Recep Hoti, në shoqërim të kryetarit të komunës së Mitrovicës Agim Bahtiri, kanë dalë të njëjtën në veri të Mitrovicës duke u takuar me qytetarë dhe kanë vizituar objektet sportive që gjenden atë pjesë. Me këtë rast ata kanë vizituar edhe stadiumin e Trepçës 89, Riza Lushta. Kryetari i Mitrovicës Agim Bahtiri falënderoi ministrin Shala për mbështetjen që i ka ofruar Mitrovicës ministria të cilën ai e drejton. Në emër të qytetarëve të Mitrovicës ju falënderoj për mbështetjen që na keni dhënë. Si për procesin e rivarimit të eshtrave të rojt komtari sa buletini, për regullimin e stadiumit Riza Lushta, si dhe për renovimin e shtëpisë Gjafer Devës, tha Bahtiri. Ndërkash duke folur për investimet që janë bën nga qeveria Kosovës në stadiumin Olimpik Adem Jashari, kryetari Bahtiri tha se nuk është as pak i kënaqur me punimet që janë bërë në fazën e parë me çka u pajtua dhe ministri Shala. Ndërkohë që të dy ndonë të njëjtin mendim se në fazën e dytë janë duke u kryer punë shumë cilësore. Një person ka humbur jetë në fshatin Stapanic të Klinës në një aksident trafiku që ka ndodhur sot në orët e mëngjesit. Dy të lënduarit janë në përkujdesjen mjekësore dhe jashtë rrezikut për jetë. Si pasojë një aksidenti në fshatin Stapanic të Klinës, një person ka humbur jetën, ndërsa dy të tjerë kanë pësuar lëndime. Ngjarja ka ndodhur në mëngjesin e sejnjitës kur dy kamion janë përplasur me njëri tjetrin. Lajmin e ka konfirmuar për Tribuna Channel, zëdhënësi policisë e Kosovës për rajonin e Pejës, Gjevat Ibraj.
Aksidenti ka ndodhur sot në orët e hershme të mëngjesit në magistralen Prishtinë-Pej, saktësisht në fshatin Stapanis të Klinës, ku janë të përfshirë dy kamion apo ndryshe maune, njëra me targa të Kosovës nga ana Ferizajt dhe tjetra me targa të Shqipërisë. Si pasoj e këti aksidenti, një person ka vdekur në vendin e ngjarjes, kurse dy persona tjerë janë lënduar dhe janë jashtë rrezikut për jetë në bazë të informacioneve që kemi marrë nga Spitali Rajonal i Pejës. Sipas tij, dy personat e lënduar janë në Spitalin Rajonal të Pejës dhe janë nën përkujdesjen mjekësore. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Sulmi së hënës me bomb në Tajland nuk ka qenë vepër e një grupi ndërkombëtar terrorist. Ky është konstatimi preliminar i hetuesve tajlandez, pas konsultimeve me agjencitë inteligjencës së vendeve aleate, ka njoftuar junta ushtarake që e qeverisë Tajlandën. Sulmi mendohet të jetë kryer nga agresor lokal, ndonse nuk ekziston ndonjë grup në vend që ka të kaluar që sugjeron përfshirjen e tij. Policia tajlandeze ka thënë se të paktën 10 persona dyshohen për përfshirje në sulmin e përgjakshëm. Një flet arrestim është lëshuar për një mashkull të pa identifikuar, i cili është kapur nga kamerat e sigurisë, duke e lënë një çantë të shpinës tek një tempull para shpërthimit të fuqishëm. Autoritetet dyshojnë se ai tashmë mund të ketë dalë jashtë territorit tajlandez dhe kanë kërkuar ndihmën e Interpolit për kapjen e tij. Sulmi ndaj tempullit Erawan në Bangkokun qendror në mbrëmjen e së hënës i ka marrë jetën 20 personave dhe ka lënë qindra të lënduar. Korea e Jugut ka shtënë me artileri ndaj Koreas së Veriut të Entën, pasi kjo e fundit ka lëshuar një prerje drejt një altoparlanti jugkorean, i cili transmeton mesazhe kundër regjimit diktatorial verikorean. Korea e Veriut nuk është kundër përgjigjur me të shtënë ndaj Koreas së Jugut, por më pas ja ka tërhequr vërejtjen Seulit se do të ndërmarrë masa ushtarake nëse ai nuk i heq altoparlantët brenda 48 orëve. Nëpërmjet një letre, forcat e armatosura verikoreane i kanë quajtur mesazhet propagandistike të Koreas së Jugut si një provokim të madh për Korenë e Veriut. Predha e lëshuar nga Korea Komuniste nuk ka dëmtuar altoparlantin dhe as nuk ka shkaktuar lëndime sipas Koreas së Jugut. Ushtria e kësaj të fundit e ka ngritur menjëherë gjendjen e gatishmërisë në nivelin më të lartë, ndërsa autoritetet jugkoreane kanë urdhëruar banorët që të evakuohen nga pjesa perëndimore e zonës kufitare mes dy vendeve. Kjo ishte e tëra për këtë ditar të natës. Miru pafshim në edicionet e radhës. Natën e mirë.